kam një pyetje nga Bibla në kapitullin 66 të Isaias, vargu numër 24. Dhe ky varg thot, e kur të dalin gufoma do të shohin, gufoma të atyre që ungritën kundër meje, krimbi që i brem nuk do të ngordh kur, e zjarri që i djek nuk do të shuhet, të neveritshëm do të jenë ata për çdo qenie të gjallë. Pyetja ime motër gjendet ku thot, krimbi që i bren nuk do të ngordh kur, e zjarri që i djek nuk do të shuhet. Çfarë do të thot kjo motër? Dhe faleminderit motër. Personalitetin. Është personalitetin, sepse kur vdesim është mishi ynë fizik që vdes, ajo që mbetet pa jetë, por personaliteti ynë vazhdon të jetoj. Dhe brenda personalitetit ton, kemi ndërgjegjen. Ne ndjejmë ndërgjegjen ton këtu në krahror. Ju ku e ndjeni ndërgjegjen? Në kokë? Apo në krahror. Ne ndjejmë këtu në krahror, sepse të dhëm të bësh diçka gabim. Dhe nëse do ta bën diçka që ju nuk e ndjeni këtu në krahror, por në tru ju e planifikoni e ideoni e se e atë, dhe thuaj në rregull, do ta bëj këtë ose atë, por më pas ka diçka këtu në krahror që tregon mos e bëj, prit, mos e bëj, mos e bëj në këtë mënyrë. Kjo është ndërgjegje që është pjesë e personalitetit tonë, dhe kjo është diçka që nuk vdes kur, dhe kjo është arsye pse ajo thotë se ata do të shkojnë përpara, do të shohin kufomat e njerëzve që kanë shkelur kundër meje, kundër Perëndisë, kundër Jezusit. Krimbin nuk vdes është personaliteti i tyre i cili nuk vdes, dhe zjarri i tyre nuk shuhet, zjarri i dënimit, dhe thotë që do të jenë një neveri për çdo mish. Kështu që kjo do të thotë se njerëzit do të vazhdojnë të jetojnë dhe të vuajnë, ose të jetojnë dhe të jenë me Zotin të lumtur. Prandaj kjo është ajo për të cilën ne po luftojmë, duke luftuar për shpëtimin tonë, sepse të vdesim në shqyrë fizik, po vdes, por personaliteti ynë vazhdon. Sepse sipas Biblës thotë se Zoti do të dërgojë disa në liçenin e zjarrit, dhe ai do të digjet dhe do të vuan, dhe të ndjejnë nxehtësinë e zjarrit dhe se do të ndihet sikur të ishte me të vërtetë në mishin e tyre. Kështu që kjo është ajo që ai krim do të thotë se është personaliteti apo ndërgjegja, pra janë të gjitha së bashku.